Laila Përnaska, Roland Beko dhe Belind Këlliçi janë të tre kandidatë për bashkinë e Tiranës që vinë nga Partia Demokratike. A mund të ndale ky copëzim i së djathtës? Çdo kandidat tjetër, çdo kandidat Laila, çdo kandidat tjetër në Tiranë përveç Belind Këlliçit, që është kandidat i opozitës bashkuar, është kandidat i Edi Rams dhe garon vetëm e vetëm për të ndihmuar në mënyrën më tragjike. Kandidatin Edi Rams i cili përbën në vetvete falsitetin politik më të madh që ka njohur kryeqytetit ndonjëherë, përbën në vetvete një nga njerëzit më të korruptuar të këtij vendi, përbën në vetvete një nga njerëzit më mashtruës dhe më të pandjeja për qytetarët. Alda, besoj se e keni qartë që të gjithë kandidatët e Bashës dhe Bravës nuk janë gjë tjetër, vetëm Paterica, Terion Velis dhe janë pra njerëz që kanë bërë zgjidhjen e tyre, kanë kaluar në krah, në sjetuat e Edi Rams, s'kan asgjë të përbashkët me të djathtën. Nuk besoj kurrë se e djathta mund të bëhet me njerëz si Ali Basha dhe Lulzim Brava, të cilët janë pengje në lidhje krimi të Edi Rams. Bardhi Mbreca,